Kryetari i gjykatës së apelit në Shkodër, Fuad Vjerdha, ka ngritur sërish shqetësimin për numrin e madh të çështjeve që kanë mbetur stok për shkak edhe të shkarkimeve nga reforma në drejtësi. Sipas Vjerdhës, çështjet civile si në gjykatën e Shkodrës, Durrësit apo Tiranës shqyrtohen një herë kohor prej 3 vitesh për shkak të mbigarkesës. Nëse jeni vetëm gjyqtar, avokat, penalist, jeni me fat sepse çështjet tuaja të paktën, por përgjithësi, në një natë lidhur, gjykohen mbrëma fateve ligjore, qoftë për të pandevrit, në lidhe me masat e sigurimit, qoftë për pandevrit e arrestuar. A i shtoj se përparësi i jepën më shumë çështjeve penale, të cilat përfundojnë brënda fateve ligjore. Për sa i takon çështjeve civile, kemi probleme, vonesa, në gjykatën e apelit Shkodër, pritet 3 vjetë, po kështu dhe ma shumë në Durrës, po në gjykatën e apelit Tiranë, po ka probleme. Deklarata u bën në takime e thirrur nga Shoqata Avokatëve Penalistë me temë drejtësi penale në Shqipëri, me propozim të fundit të Ministrit të Drejtësisë Ulsi Manja për hartën e re gjyqësore, nga 6 gjykatët e apelit që janë aktualisht propozohet vetëm një në Tiranë, dhe po mendohet shkrija e gjykatës e apelit në Korçë, Durrës, Gjirokastër, Vlorë dhe Shkodër.